Megjithatë, më shumë i trëmbet Vlorës tak ai sesa Tiranës në kryeqytet, edhe pse Tirana është fanella rënd. Apo jo Fortunat. Erbi Fortunat, futbollisti i cili ka gjurmë në Super League, bëri një pauzë, një shkëputje dhe rikthehet sërish në kampionat me Tiranën. Kush e fiton kampionatin? Mama. Duket po jam për Tirana sepse jam rrotar për Tirana. Bosh avestia sepse Skënderbeu ka sa pik para. Skënderbeu është sa pik para. Po ka 5 pik para në Tiranë. Po, kismet, ne vitoj, humbe, Skënderbeu, shohë. 8 pik janë shumë, apo janë pak? Tani pak, po para ca, 11 vjetë, ose 10 vjetë, tani 8. Pak. Diçka më ndryshë. Do të flasim me këtë shqipen e mësuar shumë interesante, sepse ka qenë Kavaj dikur, Zojcana juve keni pasur edhe futbolist tuajnë. Po, ka qenë një nga pikat kryesore në 2005-ën, dhe ka qenë, nuk e di formën tani. Mund të quhet Mercato i mirë për Tiranën, ardhja e këtij sulmuesi? Në qoftë se do të vinë në formë, është një lojtar që do jetë plus i madh në aspektin sulmues për Tiranën. Po. Tirana ka pas probleme, besoj se Fortunat do ta plotësoj këtë vakum që Tirana e ka pas në parë. Fortunat, ti skuadrat kanë përshtypje nuk i ke parë, gjithasë s'ke qenë këtu. Po. Por vetëm Skënderbeu, paktën më sa ke mundur, e shikon se skuadra më e fortë Skënderbeu apo ka edhe ndonjë tjetër që mund të jetë fort? Po mu nuk e di, po më duket të një Skënderbeu ri ven para me të prive të tre pik, nuk kri ven para për kotë, të këpëton, po më duket ka ekipit mirë, po gjitë ekipi, se Shqipëria u gjitë bota, ka një momentit mirë e një moment kesh. Dhe tani ata kanë momentin e kesh? Nuk e di, sepse tani ke humbe një ndeshje. Javën qeta humbe, oke, filoj momenti kesh, po Skënderbeu. Po njëherë nuk do të thotë gjë, se humbe. 7 pik, janë shumë 7 pik diferencë? Janë shumë apo janë me këtë fasë të mbetë? E, futbol, se di, po të futbol e shumë shpet, sepse 2 ndeshje humbe, e kuptanë, pas taj, ma pa vitoj, ma e 6 pik. E shpak. Po, Fortunat, në shfarë gjëndi është Tirana? Sot? Jo sot, në përgjithsi. Po, përfshirë dhe sot, si të duash, po në përgjisi? Ja, përgjisi, po, unë ka tre javë kartë me ekipi Tirana, është për më ekipit mirë. Ka lotar me eksperiansë, ta që një unë kartë për Tirana, je pi dorë, e kuptonë? Kjardur për t'i dhe një dorë, për gola. Për gola, po ndeshje i para sot, po s'bon një gërë, sepse në kërlu 3 vjetë minuta, po në shala jave në qeta dhe t'bon një gërë me shkombini, po vazhdo, po tani do t'punë bashkë me Tirana, do t'vitoj maksimumi, do t'maj maksimum pikë. Maksimumin e pikve. To janë fraza standarte, të na shumë bukur, në fatë mirë. Një mënyrë shqipe shumë interesante, që meriton edhe kjo shqipe. Pa të thënë që nëse nuk i ikën Gjilman Lika, mund tjetë pretendente për në Europë, po për titullin, thamë që vetëm po e humbi vetë Skënderbeu nuk ka mundësi me gjendje që ka Skënderbeu me diferencën e pikve. Tirana, ndoshta, me Fortunatin, thënë ndoshta, sepse nuk di që formë ka pasi kishtë një shkputi nga kampinatit shqiptar, kur ka qenë të besa, ka qenë mirë, për më duket Peqinit si pa të shënur asë njëherë me Kavajnë. Asë një. Asë këte e nuk do t'i shënësh me Tiranë. Mirë, të se djemet, nuk i djetë, pëse mund t'i bëjë gol Peqinit. Mund t'i bëjë gol Peqinit edhe pastaj e umbet Bastin. Do t'a ndjekë. Me gjitha të Fortunat, këthesh pas shumë kush dhe nuk gjenë asë Partizan, asë Dinamo. Edi një? Nuk asë Partizani, asë Dinamo. Nuk? Nuk i gjenë tu, nuk do luani me ato. Skuadra, imban mëndë. Partizani, Dinamo, luaj një kategori tjetër. Tani keni kundërshtarë të tjerë, a vetëm Skënderbeu? No, vetëm Skënderbeu. Teuta, Vllaznia. Oke, për Partizani, më mirë për kampionati, Partizani... Të luaj në superiore. Superiore, edhe Dinamo. Për më është më mirë për... Atmosfera. Atmosfera, tifoza, për ngrejë kampionati. Fortunat, këtë heqim që të cilin Partizani dhe Dinamo nga këto skuadra? Këtë heqim? Këtë heqim që të tifuzim të dyja?
Që? Kush të iki? Kush të iki? Po do vinë 2, do zbresin 2. Do zbresin 4, po. Atë nuk e di. A, nuk e di është. Po, ke dhe një bas me veten sa gola mund, sa gola do të shënosh? 5, 6, në krejt, në këtë kampionat, sa kampionat? Sa, 12 ndeshje në duke. 12 ndeshje. 12 ndeshje. 6 gol. 6 gol. 7, inshallah. 6 dhe në 7, inshallah. Gjeti, ta pyes për një Fortunatin. Ka një, me kë krahasojnë Limanin, tifozët e Tiranës? Ka një këngë kështu që i këndojnë Limanit? Kështu kam dëgjuar, më duket. Jo, ja, këngë Limani stadiumin. Si është Limani, si? Si tifozët? Si, si? Limani si Zidanin, duket ti thon. Ku sot ajo? Tifozët. Jo, jo Zidan. Nuk e di. S'është vërtet, jo. Ja? Unë sot ti fol me Limani para fillojë ndeshje, ngjuin Porto. Mm. Sepse këtu në Shqipëri, okay, me do shumë pas me surm, okay, po 20 25 metra, gjuin porta. Shive, gjuin sot në gol. Gjuin stira. Po, po, dhe edhe tereni gjuj, shumë i keq, Fortuna fusha. Fusha. Po dhe kjo do vazhdoj ti aty, ti e dëgjove. Po se këtu ke marr stafa 3 ndeshje në javë. Merkur kaloi edhe Kombëtarja. Kombëtarja dje Partizani, e sot ne. Një stadion për tre ekip. Do të falenderoj të ftuarit e mbrëmjes së sotme, ku ndam edhe këto opinione që i referohen edhe kategorisë superiore, Alban Gjiani, gazetar pranë Supersport, Erbi Fortunat, futbolist dhe sulmues i Tiranës, premton 6 gola, inshallah bëj 7, në rregull. Dhe Nertan Prifti, gazetar sportiv pranë departamentit sportit Turn Albanian Screen dhe prej kohësh në skaner, si dhe tëftuarit e mitë përherëshëm, Fatmir Merja Metëshari dhe Agim Canaj, Albi nuk e harojnë studion tjetër, sot e kaloj paqësisht. Bashkë do takojmë të djelen e ardhshme, me sa më shumë, Moviola. Miru pafshim.